të pihu i kuq po bëhet gati. E në hyrje është drejtori i shkollës Lulzim Nika, i cili po pret ardhjën e drejtuesit të kompanisë EFA Kompani Isak Neziri. Në këtë vend, dikur Neziri ishte nxënësi i kësaj shkolle, ndërsa sot ai po nderohet me mirënjohje nga udhëhecit e këtij institucioni për kontributin në donacionet që ka bërë ndër vite për këtë shkollë. Kjo kompani me selin në Myni do të ndaj 5 bursa për studime në Gjermani për 5 nxënës të shkollës Femi Ladrovci në Drenas. Ndërsa nxënësit me sukses të shkëlqyer kanë të drejtë që përmes kësaj kompanie të bëjnë trajnime në Gjermani. Për këtë mirënjohje, Neziri thotë se ndihet i nderuar derisa ja kushton të gjithë mërgimtarve të cilët nuk e harrojnë atë dheun e tyre. Jashtëzakonisht i kënaqur, një emocion i papërshkruar kur njeriu mendon tash kohën e kaluar që ishte në vitet 90-94 kur ne kam mbaru ndërtet shkollën e mesme këtu, na kanë larguar me dhunë nga shkolla, është dashur me ikën në Evropë nga dhuna, pa adresë, pa harxhë, pa ditë ku po shkojmë, çka po bëjmë, mirë po është një kënaqësi e veçantë për mua që sot gjendem mas disa dekada këtu në shkollë, ku unë mundem me kontribu për shkollën, për nxënës, për rinin, emocion i pavëshkruar. Drejtori i kësaj shkolle, Lulzim Nika, ka thënë se mendimet që ka bërë Neziri ndaj kësaj shkolle kanë ndikuar që nxënësit të tregojnë sukses në garat rajonale e ndërkombëtare. Këtë vetë jena shumë mirë jasë dhe falëndërus për kompaninë EFA Group Corporation me pronar të drejtorit Isak Neziri, i cile i ka ndihmu shkollën tonë dhe aktivitetet në nxënësve tonë, dhe jena shumë falëndërus për ata dhe kemë ndonë mjërë të veçantë për kompaninë e zotit Isak Neziri, kemë ndonë një mirë njohje nësë institucion. E nxënësit e kësaj shkolle thonë se ndihen të lumtur se përmes kësaj iniciative të kësaj kompanie mund të bëjnë studime në Gjermani. Ne ndihemi shumë mirë për arsye se neve na ofrohet mundësia që të studimet të larta ne kryej edhe ne. Faleminderit, po sa shumë shkon edhe për shkollën në cilën do të na kanë dhënë mundësinë me studiu jashtë për shkak. Ne ndihemi shumë krenar që studiojmë këtu dhe besoj që është një prej ideve më të shumë dhe më të arritura. Falenderemi veçantë shkon edhe për EFA Kompani, cila mundëson të thonë që vitin e ardhshëm 5 nxënësa të shkojnë në Gjermani për studimet. Ndër të tjera, Neziri ka njoftuar se bursat për nxënësit do të rriten në numër verën që vjen. Ndryshe, kjo shkollë që mban emrin e komandantit Femi Ladrovci shënon dekadën e tretë që nga themelimi i saj.